Qatje për vajzën, që të e kam për veti. Ha, djemë në të punojnë, në t'i ngrajnë, ven kanë, në të punojnë, unë për veti jam të Për veti edhe për çikën, Penzion, ti, a? Po, e ata, Po thua, po vanode i të përvluar. Kush? 10 minutat, thi të egër ka shumë. A pju dëmtojnë? Speca kam, Lloj mirë të pas kanë Ha. zona, a? Këshërja kejt në vija, a? S'kia. A pimon për veti, apo Jo, të ja, me për shit na i veti, voa? për veti, jo, për veti, po, për se. Për para gjithë na jemi majtën me Shkup. Me Shkup. Po tash si u bu kufini, Dy villa do mi marrua. Kismet Zotit, do t'i baj për fjetje, për veti. A pi thu fisnike ajo? Kaj të kinun se? Shkupi. Ashe qytetit e bitë pazarit. Sha lype këtu? E krisha punën, ku me shku, ai ka shkollë, qashtu. Te Erë punë edhe që. Ka 12 kat, 20 kat, me konë sa me konë, nuk i fishë. Përshëndetje për Kate, jeni me mua në dritën, edhe sot jena në fshatin Lanisht. a? Lanisht. Lanisht. Lenisht, po lanisht. Lenisht, Po. Lanisht. Po. Qashtu diçka. Edhe jena taku me bacën e be. E po në bacën e be të punu. Këshërja këtu ka sollën, nipat. Bacën e be apo na kallzon, shka i të boti këtu? Unë për momentin, tash po merrem me që këtë farë Me qëtë punë, a? punën këto, me kompira, me baqellike, me dopula. Apo bohen? Mirë, nuk o keq, po do t'ja bash hizmetin për me u bo Apo mërë mi a boj zmetin? mirë, mirë. A t'ka thonë ai kush që përngjon me Ali Ahmetin? Për besë po, A? edhe foton muj me ta qu. Po thua, si Ali Ahmeti i BDI-s, a? Me shku me majt na i të bim. Po, qyre, tash ti pa përngjon njeri se janë, thojnë që përngjojnë, po me të vërtet, unë jam pak që përngjojnë, dash ka flok, dash ka kryen, dash ka gjithat. Edhe ka gjua, ka Po edhe ka gjua pak, se këtu afër jemi në me kufinin e Qashtu. Maqedonisë. Sen, po, për momentin, unë me që këtë pjesë që të mirë, me sera, me që të kompira. Hajde këshyrmi, që to kep ti Që të kia. kep ti kam o e ndret, do me thonë, Apo bojnë, mirë, mirë, mirë nuk ku o kanë. keq. Kep ti kam, Hajde këshyrmi. Lena, do Që me tu e thonë, pas keni varë kasolle, shka e ki, Po. edhe qaj nipi që aty ku ka, si Tarzan, aj. Hej! Po, ku je mërë ti? Shej të bo aty? Jepja përgjigjen. Ktheja përgjigjen. Apo rreni që këtu? Po, dhe që të rrejmë, bëjmë pushimin, ser. Derë të pregaditët se edhe pak diçka e kam atë nena Nusja me që punu. të rap dul. Hajde të këshyrmi, që tu e ki si një lloj Pushimet që i bëj Pushim, këto. vallaj, E, lodh. Nej gjygim çaj e pi këto, Vallaj nej loqke kafe. paske bo. A kem naj gjygim çaj, Po, a? a pihet, A qet një çaj, për a? besë po. Me përvlu, vanode, çka një kafe e pina. Edhe kafe, ka po t'isha thonë çaj. Po thua, po vanode i të përvlu. Kush? 10 minutë, sa tu... Hajde, 10 minuta po Po, thua? valla. E, hajde, Hajde, Selvi. a për 10 minuta na i bon, a? Hajde, Hajde, u bon. Hajde që knej po nisëm. Hajde, edhe andi bon edhe. E dalim që kënini në dritë. Shka je tu punu këtu? E për momentin, jam ka ja qes më lojën që saj farkasolle këto. Po do m'ja boni mloja, a? Po, edhe pse i ka kushtet që kjo me gjithat. Po. Këto Po e edhe di, një mloj m'ja bo. po një mloj kam qef t'ja baj. Asi tëra e kam aty për verë se këtu kemi edhe thia. Po, a? A, Thi tegra. Thi tegër ka shumë. A pju dëmtojnë? Po për besën kompira tash ti edhe pak kohë si dalin. Po, Dëmtojnë. po, dëmtojnë ata. E tash do ta baj këto, e këto veç e priti. Ka që unë këtu jam. Ti këtu, E. ti e zënë. Hajde, Hajde kështë t'ja këshyrë mi serat pak bacit në ve. E, që Ke shkoj, pas kemi el boll. ba, mirë, o. Ke... Mirë është. Shka kem këtu? Këtu janë, kam pak Hajde sallata, shiko. domote kam, speca kam, Lloj mirë të pas kanë A. zona, a? Këshërja kejt në vija, a? S'kia burr, për tani. Knej? Edhe kënina, po këtu janë një 10 ditë ma vonë i kam Ta mirë. 10 ditë me vonesë, a? Po, pak më e vonesë. Vallaj jeshëm i pas ke bo. I kam marrë ako Endrit. I kam marrë, pse mos t'i bajtën, edhe po kam ku, mu morë me ta Qa mirë. është? Po. Ti shpijën e ki këtu ngat, a? Afre kam një kilometër e gjysë, dhe me thonë. Kejt që ta e ki punu me dora. Krejt me dorë, krejt me dorë. Këto nuk ka diçka punë, edhe pse i kam do mjete sene, ditë bujqësisë, po krejt me dorë. Krejt që i kam mjell me peme, me... Këshër në territorin, do më thonë, kejt me dysmolit Po, jena. po. Këshër në ka sollën këtu. Ti verën që tu kaloj, bacën e Jo, be. këtu, këtu, S'ki këtu, sha lyp të shpia. Po. Edhe plus, këto i kam me kamerë me krejto e ndrit. Me këto, këto edhe hiq mos me ardhën, këto vetëm S'tani. shko ke egërsisë, pulat i kam, ja, do, do, këto çka i kam e ndrit. Hajde afromi edhe te Po. pulat i këshyrmi. E... Qëre, ndër, qëre. Këto është xheneti dunja, që, Vallahi po. që don me jetue, jetën pak ma të gjatë, hajde te baca këtu. Te baci më E, ardha, u bo. hajde te baca. Sa i ke bo bacën e be? 60, 61 valla. 61, ha? 61. Edhe pak, edhe pak, edhe pi bëj që dokumentat gati, ha? Ja, si dal në penzion, mo, mo se kam men, du të më ra poshtë atje, Po, me pritat që të 100 copa i ke bo, uh, ha? 100 copa. A pi mon për veti, apo Jo, të ja, me për shit na i veti, për voa? veti, jo, jo, për veti, po, për vo, për sen, për veti. A po bojnë? Mirë, mirë. E di kam thurë, shko ki dhelp në vesen, po s'ka shumë që për me t'hidhë, se e kum, e, Ja, e pas ke thurë po e mirë. kum thurë, jo, jo, këtu është. Çfarë e këto të kuqe, shumica? Kuqet bardha, po, Kuqet kuqet bardha. Ka sa po t'i bojnë dite? Po e vëlloj një 20-30 copa s'jet. Nuk S'jet. jet, jo, jo, nuk jet, në 20-30 nuk jet. Një ndrit. tabull vonë ditë po Po. bojshin. Po, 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 Këtu? po, për vit, edhe këtu do bostan kam mjelo. Boston. Po, po gjitha ti kam, me shargare, me gjitha, gjitha lloje që Vallaj. ekzistojnë qëtu i kam. Bravo të koft. Vallaj, po. Këto pemth, Këto pem krejt, vetë që i kum rregullu, që i kum shortu, që i shkën kum këto drejt. dardha, ha? Dardha, molla, vetëm një lloj dardhe nuk e kam. Tjerat nuk besoj që, që ekziston që nuk e kam qëtu. Po thu kejti ki ja. Tene kanë hup se përpara ju thëshin dardha kakiqk. Po. E qa se nuk po mujt gjojnë. Sëm po gjona. Jo, se mi mujt me edhe qatë lloj e kisha shtin farë. Ha. Të krejtat, e bash të krejtat, çka, çka ekziston që tu i ke. Që sa ja ke nis me dal këtu? Po tash një, një, një muj nuk i ka, po një muj thuja. Po kështu, që sa vjet po del, këtu pe, pe ke rregullu qështu. Që 4-5 vite, Që 4-5 vjet ja keni. 4-5 vjet, po. Këtu jem gatë kufinit, a? Këtu afër e kem honin e Elezit, po do kodra që shifën atje, ato janë, do më thonë, kufiri me, me Maqedoninë. Maqedoninë atje. A po di, me ka po moni ju ma shumë, a ma shumë me anej a me knej? Pa i përpara gjithë na jemi majtën me Shkup. Me Shkup. Po, po tash si u bu kufini, ne me Kaçanik, Ferizaj, Me krejt. Kaçanik, Po Ferizaj. prap, unë do më thonë që, që prej 86 shtatës, unë me Maqedoni. me jam. Maqedoni. Po, me Maqedoni. A po shkon shpesh? Për çdo ditë. Çdo ditë Për Maqedoni. çdo ditë, mëngjes, mbrëmje, po për momentin u thash, djem ti kam ane, vetë mirë me që këtë pjesë kënejna. Bravo të koft. Thuj, Grani, Po, që tu sha janë këto dy, që i E, pas ke ndrit- nis një dy, e, ndret, një dy ploqa mi qitë. qyre, qatje, dy villa. Dy villa do mi marrua. Kismet zotit, do t'i bëj për fjetje, për veti, qatje për vajzën, që të e kam për veti. E gjemve? Ja, djem në të punojnë, në t'i ngrajnë, ven kanë, në të punojnë, unë për veti jam të Për këqyrë, veti ta. edhe për çikën, Penzion, ja. po, a, ata, e që shtu e ndret, Mirë pja bëj shet, qikës pja maron djemt le t'i grajnë. ka në t'i grajnë, në t'i grajnë. Sa qika i ki? Katra i kam vëlla. Cilës pja bon Të këta? madhës, Të madhës, a- a? ata e kam të ve- ma të veçume. Po Se? krejt njëjta se nuk dan asnjë, më kupton. Po, Pa ajo diqesh pak më ndryshe është për prind. ma, ma A, silla, Ba, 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 A ne pas ka S'kam fitu qa flas. villën. A të prekën ato qerat? Jo. Ja lanë Jo, që jo, isin jo, ajo jo, këtu e në kurdoni. Ja, ja, kur dën valla e kanë. E, mëre. Qërët, shporeti u kallë, tim po qet, E që shto valla. qojnë a bot. Sot ka shumë Ferizaj i mora qëta. Thash ti marr ti përgatiti. Qëta patligjona, a? Po, patligjona. Ta mu Sa rroj i more? I ku mora në 250. 250 rroj, a? 250 rroj. More, ti kitë fëmive apet po do m'ja nxerr bukën, a? E. Vo, po, patligjon Jo, po. jo, si të hinë shitje. A në shitje do me i, a? Se o, tre djem kam, të Po. tre i kam dom, shtëpiat e veta, Shë, familjet shë, e veta, krejt i kanë. Po, po dën me ble babës, po. Qoftë se bën një herë unë, një herë e gjysja jopi. Qa ashtu thuj plus e kitë katunit. E ki prodhim bio. Ja, edhe këtu që e ka një plus, e ndrit, se unë këtu nuk përdori si farë plehna. Artificiale. Jo, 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 ata harroj e krejt i kje, dhe më thonën, këta terre kje krejt me plet gjove, si thëjmë të na. Ku pe marrë plehën e gjove? Kina i gjoa? Jo, jo, poshtë të vllaznia në të katon këtu. plenat këtë pi gjujnë, krejti, Qa asi është? shkoj i marri i qes, e qështa. O Tarzan! Zhdryp, mëre zhdryp! Zhdryp me shak i hyp aty? Kjo vesh me gjyshin, a? Edhe jo, po ti shka të qiti, ne. Unë e qështu be me punë? Rrugëve, rrugëve më ki mu. Bravo të qoftë. Mu mrena më së më lyp. E, bravo të qoftë. Për besë, po. Ka sollën mirë, mirë e paske për mledh. Vallaj, po ka punë. e, Oj, ta la, fisnike. po, e, A, a pi thu fisnike ajo? Ja, la, A? me të kalzu që që tham ma mirë se kanë e di se po du pak me se mund është me unë që pe livdon pleshni. Ja, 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 ta më puna. Po, qysh me të thonë, be? Qysh du këtu ju. Qish për thirë? Ne, me në Oj qok, ma shumë, oj qok. Po, a pse i ka met kjo emër kështu? Jo, po pa ja i gore. Ka i të kinun se? Shkupi. Shkup, e shkupit je, a? A Bash e sherit a? Bashkë qytetit e Byt Pazarit. Shalype këtu? E ku mashtru? A? E ku mashtru? E ke- ka mashtru ky. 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 Se aty s'po do jeta e mirë. Su do jeta e mirë në Shkup, a? Qysh mërë jeta e mirë, ai kejt Shkupi unë e do nuk përmend. Po është më përmen, po më duket ma mirë këto ajri pastër. Mirë e ki. Jeta ma e mirë. Pishmon si pas kera. Ja kur. Ti qysh, qysh e mashtrove në Shkup? Tu punu atëherë në Shkup të Valla, neve. që e peshe që ine tash me, me Hajde kallzona. isha 85 u konë kur pata hi veç me një punë të shtetit atje. Në Shkup. Po, edhe tash, kjo shkolla, në rinia mo të di që sha. Qa ashtu? E krisha punën, ku me shkuaj ka shkolla, qashtu. Te Erë shkolla. punë edhe që. Pi shkollës e mora. Pi shkollë, bile se kum E lonë, pas ke lon pa shkollë. tjetrën po ta tham. Nuk e kum lonë gjithvetorin e dytë, Klasës klasës 8, nuk e kum lonë me shku në shkollë. Edhe e mora. Tash hajde se kun alë ajri pak ma i mirë, e di, Po, ma. a. Mirë ja ke bërë. A po priton ti, a po të lodh ky këtu? Jo, jo. Qik e sherit ti? Ja, s'pritoj vëlla. I kam mësu punë të katunit, a? Ja, po Gjitha. qysh ja. A? Gjitha, gjitha, gjitha. Pa lopë s'kam nejt kurrë. Dhe më që një dy vite si ja kum po djalit shpijën sen, se u pa lopë s'kam nejt kurrë. Po, a. Pa bika, si gjona, të krejta ti kam pas. A po doket si Ali Ahmeti? Po, Po. A? A je me BDI ti ajo? Ja, unë s'jam me asnjë vëlla. A? Sidomos anej me asnjë. Femre? Qashtu. Ma nej më majt ka pas? A po shkon i Shkup? Po shkoj që. Kam një vëlla. E rujt zoti. A po na i këshyr çajin ti jam u ka bo? Hajde se jena të prit çajin. Vallahi. e po Edhe mbyllëm, nat, more. nat vakti vet, vet e gjeta. a? Vallai po. E edhe deshta me të thonë, masi e pa ta marrë, o burr, e hupa punën. Po, a? Pak edhe ata si e gërsia është, hen, vallai e hupa punën. Qysh e Nuk u ka bo? pajtojshin, nuk pajtojshin dikura. ë, Thash ja po ja u ktheja. Nëse po më shtin me kesh. Thash, ose po ja u bi, ose vlla duhet me jetu ne. Po, dhe, Asje. zgat në dorë. Po, edhe u pajtuam pse ne çashtu vazhdoj, po mirë, u kom, mirë, Shqyqë. kur diçka s'kem pas, misini kam mirë, shoqnin po. Qyre, tash ti, Dha ndër Shkupi, a? po valla, edhe tjetrën po ta them, qyre, pa shoqni nuk të vin jeta, o. Ja, Se shoqnia të ngrit, shoqnia të, po jam i kënaqur si me shoqni, si me misi, si me të tretat. E mirë, e ndryt nuk u keq. Qa me bë? O, e vëlloj, çaj, ti tho 10 minuta për 8 na i ka bo. Ja, se kum këshirë vëlla. Shik Shkupi, o djalë. E, po ndret. Se kisha më lukë për shtëpi. Shik Shkupi. Mos ki vyt se kisha mo që, që ma ka ngër shpirtin që 50 vjet. Po thu ta ka hongër shpirtin, Po. a? Jo, me, me, Po, me ta pas hongër shpirtin, ishe ma i lig. Shë? Ja, me pak liman si dush. Ja, faleminderit. Po të pas ka mojt mirë, vëlloj. E, ja, ja, mirë, si që zot, jam i knaq vallahi ndret. Guri. Ja, faleminderit shumë. Hajde bërëm kush po do çaj. Pasi në beja, po na kallzon me shka, me shka je mirë ti, pas ke bo 60, tash me thon plak s'po di veç i vjetër Jo, po. vallahi, lirisht i plak, po plak s'jam. Plak si je, a? Jo, plak nuk jam. I vjetër. Une, dhe më prej 80 Afroje që të pak, Prej qa është? 85-ës, kum fillue me ndërtime, me të lyme, me kësi gjona, po, për mundo krejt vet, dhe me thonë, i pamvart me konën, 87-a e tek nena, unë nuk di që kum pas për mi veti, do me thonë, në një udhesa, një dio, jo, krejt veti kum pasën në drejt. Ke punu me ndërtim, Po, a? po, po, ndërtim, tash mo me izolimi, me djemë 10 kat, 12 kat, 20 kat, me konë sa me konë, nuk i frigohem. Edhe tani u bonën djemt, ka dalë ka Si u bon djem mo, tash jo ku mo me gjithat çka ju nevojitet, do me thonë, një banesës me skele, me gjithat, me krejt i kemi tonat. Edhe mo ti s'po del, a? Ja, mo tash që qëtu, jam A, a e ke caktu domaqinin? Po, këqyro, domi kam djem. Po, jo, po, në punë, a, aty Po, i një, madhe, ja, njoni ja. o ma Po, po, majstor djalin- pak, a? Djalin e madhe kam. Po, a? Po, djalin e madhe kam e drejt. S'ka i neri këqyre dhe u kry puna. Si cili e din atë e vet, punën e vet. edhe u Kisha ka kry, me bo, po, kisha ka me bo. Kanë marrëveshje mirë është. Ka po punojnë ma shumë, Kosovë, Macedoni, Macedoni ma shumë. Macedoni po, po, ma shumë, a? Macedoni, në më që sa vite, edhe unë jam kona ne, po tash dhe më edhe djem në qatë rrugë i kam. A, Macedoni nuk e kam lëshu që thuja që sa vite, Te dajt. të dajt. S'ka e nipi Po, si te dajt, E mo. që shto vëlla i drejt, po, mira, unë jam i knaqur dhe me, me, me gjitha, me... E që shto. Kështu probleme me Macedoni s'keni pas, ko? Jo, der tash për momentin. Mi u ngu sa i Jo, sen, jo, jo. jo, as në kufi, as der tash jo. E tash mas ne, po Nuk i s'besoj dihet. që ka me pas. Ja, mirë është po duket. E mirë, mirë, edhe në kufi, ne që kanë herë bon të kolona e sen aty ka, më kupton, po, kështu të ngasmime diçka s'kem. A ja ka vlejt mu marrë me këtë punë basin e be? Po, po, Ja ki po hajrin. po, po tash qyre, o, e ndrit se unë me që këtë punë, krejt që ta i kam bu, me shpia, me martesa, me tri shpia të djemve, tokën që e kam ble atje Shtatë poshtë, fëmijë, a? krejt, Po, shtatë fëmijë me që ta i kam bu. I ke Me rrit. martesa, me fejesa, me gjitha që i kam bu, unë me që ta. Allahu bravo, Po, shtatë jam i fëmijë. kënaqur, nuk thash. Si pike parë, kur je e din familje marrë mirë, vallaj edhe njeri nuk plaket. Besa që nuk plaket. Ja, ti s'ku ke E, plak, jesh, po Unë për vetë jam i kënaq, si ka dhandurt, si ka vajzat, si ka djem, si ka rejet. Jam i kënaq. Si ka nipat. Mo, mo, kë, kë gumë qes këto. Pe, ja. Het, A, e, ki ku këta ka... e kam më të mirin. Ki Ki ku mu ka nuk- Tarzan. Nuk um dohet hiç. A pi do ma shumë nipat a djemt? E, ku, ku? A? Ku, ku, ka shkoj këta i baj, djem të kurric. Djemt kurriq, a? Valla, jo, jo, këta. A pe do gjyshin shumë dhe a? E pse pe don ki plak be i keq? Sa i keq, a? Bacin e bina, falenderojmë shumë. Zoti t'rujt, inshallah veç të Amin. marrën një vjet ty e Amin. djemve, nipave, u rrit, u Amin. boft, ma plak se gjyshi. Me mjekër të bardhë. Edhe për juve falenderoj shumë e ndrit që keni dalë, e një vizitë ja keni dhënë, po dili pak ma shpesh se ajri o knejna që ti Kur ti edhe jetën ta shtyjnë. Kur ti marrë zhvillat kësë. Be, kismet. A të ka thonë ai kush që përngjon me Ali Ahmetin? Uh, për besë po. A? Edhe më Në atë vakti vet, vet e gjeta, a? Vallaj po.